se me po me fitu qaq shumë, sa thojnë, se cili e shkon miliarder. Po une nuk e njoh as një infermer miliarder. Mu më ka shty më marrë me këtë sektor dashnia për vendin tem, edhe me prodhue, dhe me thënë, bukën për vendin ton. Edhe që ato 100 ton dridh nuk du me ardhë pi Serbijës, mi alon ma mongu, që më prodhu në vendin ton. Dhe me thënë, komplet fshati që kënë i djegën, unë ndërtu pi bëtsisë. Unë jëmë Bedrej Dërako, prej Kreushës Madhe. A për më të regon Bedre që sa ku jitu u marrë me bëqësi? Prej se jëmë bu me ditë, fillimet nërmali jënë konë të fështira. Dhe me thënë prej luftës e të këne jënë konë më të fështira. Gjithë se jënë të mbjellë në 16 hektarë. Mas shumë ti me sektorin e lavërtarisë, saksish me dritra, misër dhe grurë. Mu më ka shty më marrë me këtë sektor dashnia për vendin ten, edhe me prodhue, dhe me thënë, bukën për vendin ton. Une nuk mujnë ndoshta me prodhu shumë, po 100 ton dridh mrena vitit i prodhoj. Edhe që ato 100 ton dridh nuk du me ardhë pi Serbijës, mi alon ma mongu që më prodhu në vendin ton. E fështirë është kogja shumë, po nuk bon më dërzu. Po sfida nuk është që kemi qaqë shumë, se punëve duhet mjë prej, jo punët më të prej tyje. Kështu që kërë të prejmë në punëve edhe tash që sa vitet o marë gjithmonë e bojna punën më të letë. Atëherë u konë më mirë se ka pas njerëz më shumë, ata shje vetëm. Tonë 4 hektarë mirësh vetë me ta? Veç vetë. 16 hektarë veç vetë? Po. Pse, ka të putë linë këtë dëshirë ka që madhe? Po, unë flanë shpirti me punu në natyrë, edhe edu këtë punë e bojnë me pasion. A ke menu në herë me dalë jashtë venit, me la punën? Valoj, jo. Nuk fitojnë fermerat që shumë. Se me po me fitu qaqë shumë, sa thojnë, se cili e shkon miliarder. Po une nuk e njoh as një infermer miliarder. Kështu që me jetu mirë po, mu ushqy shëndet shumë po, që to e nësamët kryesore. Po javlen. Javlen nëse e donë këtë punë. Nëse se donë, nuk javlen. Se na saksisht këtu ku jemi, na nuk e punojmë tokën për subvenciona. Na kemi punu mas luftet që jemi konë prej të zarët që kemi njësë. Na atëherë se kemi ditë që konë subvencioni. Na fshatin e kemi ndërtu krejt për bëjtësisë. Dume thonë, komplet fshatit që konë i djegën në ndërtu për bëjtësisë. Po mujnë me paragjiku njerëzit, po ajo nuk është e drejtë. Se të ke fundit ata u shqejen për durve tona. Aktiv nuk është që jam qatë shumë, po kur ta bëjnë ai punë matë madhe, e postojnë rjetet sociale. Si apë fort rëndësi, une jo vjusa, jo komente, jo lajka. Une e postoj për qefin tam, kujt i përqen mirë, kujt si përqen, po rëndësi ka për mu. A menon me vazhdu halë aktivitetin tam, i postu në rjetet sociale? Po pëse jo, marra nuk më vjen për punën tame. E boj me krenari, plus në vendin tam jam. Na interesante kemi zhdo dit, une plus, zhdo dit, kur t'ja nisi punës, me traktorë kur dalë në fush, unë e gjithmonë muzikën e kom primare. Edhe gjithmonë kongë patriotike ngoj, për njerës që kënë ra për këtë vend, se po mos t'ishin kona ta njerës, gjithë dëshmort edhe martirët e Kosovës, na nuk kishëm ujtë me pënu tokën tonë shlirë. Më ndimonë, vlau kër është pëshim. A ke menu na i herë me Elon? Jo, asnjëherë. Asnjëherë? Asnjëherë. Kur nuk ja qesë lapëci në saj pune? Unë e njëna shpirtnisht mirë, tjetër sanë investime bëjmë ka pak, kështu që ose në teknikë, ose dishka tjetër, kështu që lopë si nuk ja qesëm. Nuk e ikon përkërgjo. Jo tha që nuk jeni martumë. Qka nëse bashkëshutja ju të ndarme nuk është dorët me jetun ka tonë? Po nëse zdonë me jetun ka tonë, u dha marë e koftë, kur zdonë mirë, kur zdonë? Në të majtë Gjakovën, në djathë për Izraelin, se cilin e ki ka 5-16 km. Për 10 minuta mund është përshku në qytetë. Kryushës Madhe nuk i mungon kërgjo. Qerë dhe shkollë fillore, shkollë e mesme, qendra mjekësisë familjare, shtëpi e kulturës, gjdo sa në kohë. Edhe pse me lëshu fshatin për me shku me jetu në qytetë.